Pas fjalimit të kryeministrit Edi Rama që mbajti në Itali, kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Sipas Bashës, kreu i qeverisë fajson këdo për dështimet e tij dhe shpopullimin e vendit, duke u shfaqur si një i papërgjeshëm që reciton për të vjedhur suksesin e shqiptarëve të ndershëm në botë. Vetëm Pellaskët dhe Ilirët mbetën pa u fajsuar për korrupsionin e Edi Ramës, për vdekjet, për premtimet e pambajtura, për shpopullimin dhe mohimin e tyre, të atyre që shpërngulen nga qeveria e tij nga vendi, një i papërgjeshëm që reciton për të vjedhur suksesin e shqiptarëve të ndershëm nëpër botë, për të mbuluar njollat e turpit të pushtetit të tij të korruptuar në çdo qelizë dhe për të fshehurat e qeverisë së tij. Nuk bën gjë tjetër, vetëm se shton agoninë e tij, një sistem të vdekur. Basha vë theksin tek vota e diasporës, duke thënë se kjo e fundit është detyrim kushtetues dhe borx ndaj bashkëdhetarëve, dhe sipas tij, propozimi i Partisë Demokratike është e vetmja mënyrë për ta implementuar atë.